Nisma qytetare, ne jemi ju. Sot ka marrë një iniciativë për të kërkuar një leximore për studentët dhe shkollat e mesme, pasi sipas tyre në Detov është turp të mos ketë një leximore me 5 shkollat e mesme dhe 2 universitete. Aktivistë të kësaj nisme në shenjë revolte sot para bibliotekës së Detovës kanë lexuar libra në shenjë revolte, pasi që edhe pse Detova ka një bibliotekë, ajo nuk ka leximore dhe shumë studentë dhe nxënës nuk kanë ku të mësojnë gjatë tërë kohës së lirë. Venhar Ramadani dhe Arfie Demiri nga kjo nismë qytetare thanë se ne duam leximore dhe kjo është ajo që e kërkojmë nga ana e pushtetit dhe si pasojë kësaj shumë të rinj nuk e kanë një mundësi të ktill për të mësuar. Nismëtare televizijës ne jemi ju dhe aktivist tjerë, sot jemi këtu pa frikë dhe pa turp, kërkojmë leximoren e bibliotekës. Kjo leximore duhet të ndikojë në rritjen e intelektit të studentëve. Nuk e akuzojmë asnjë parti politike, thjesht kërkojmë që në të ardhmen të ndërtohet leximoria këtu lart në bibliotekën dhe shpresojmë që do të rregullojnë atë problem që cilin e kemi me vite. Ne si nxënës se kemi të nevojshme të kemi një leximore në bibliotekën e Tetovës, për faktin se në kohën që jemi të lirë ta shfrytëzojmë kohën të lexojmë diçka nevojshme. Qyteti i Tetovës ka një bibliotekë e cila gjendet një hapësirë mjaft të vogël dhe si pasojë e kësaj, edhe pse për çdo ditë kjo bibliotekë furnizohet me tituj të rinj, hapësira e saj është duke u zvogëluar për çdo ditë më shumë, ndërsa kjo bibliotekë që nga themelimi i saj nuk ka pasur asnjëherë leximoren e saj.